Ka dy muaj që aktorët nuk janë angazhuar në teatr shkaku i gjendjes me pandemin COVID-19. Në skenë aktorët nuk mund të mbajnë distancë sociale, andaj kjo situati ka mbajtur ata larg aktrimit. Aktori Ylber Murtezi thotë se është vdekje klinike nëse një aktor nuk angazhohet as pak brenda 3-4 muajve. Nuk është zgjidhje. Kjo thjesht ka qenë sa për bler kohë dhe të informojmë publikun se jemi këtu ende frymojmë. Po sido që tjetë unë besoj se është koja fundit më që të marrë fund këtë gjendje jashtëzakonshme. Të shohim çfarë do të vendosë qeveria për institucionet kulturore, teatrot, kinot, edhe që të ndërmarim hapët e para. Ideja ime e pare ishte që paktën nëse jo në ambient mbyllur, të funksionojmë në ambient hapur. Gjithashtu për organizmin e aktorit, nëse nuk angazhohet brenda 3-4 muajve apo brenda një viti, është vdekje klinike. Murtezi njëherit është edhe ushtrues detyre drejtor në teatrin shqiptar në Shkup, teatr që ende nuk ka marrë leje për hapje. E pas 2 muajve, teatri i Tetovës nesër nis me prova skenike. Për gjatë pandemis, ata kanë zhvilluar prova online, por aktori Burhan Amiti vlerëson se shpirti i aktorit është në teatr. Teatri lezetin dhe shpirtin e kanë skenë pa online, dhe kjo sa për të kalu kohën kemi mund të bëjmë dhe një pjesë, por në zakone kemi me duar që është shumë rëndësishme të vazhdim me provat e shtatjes të re, se sa improvizojmë shtatje për publiku. Kjo është e mira që në kam dimuar provat për shkak se gjithmo kemi qenë një aktiv, kemi lezu, kemi bërë analiza, e kemi pas gjithsesi regjisorin mbi kohë që ne kemi lëviz. Kemi lëviz dhe jemi në kondicion. Dëshë që shkumë shpejt dorim edhe premier. Edhe aktorët e teatrit të Kumanovës janë 2 muaj pa angazhim. Për aktorin Ismail Kasumi, e gjithë kjo situatë është traumatike. Vërtet është kjo një lloj traume, psikike. Se rrishën brenda dhe se të mos bësh asgjë, vërtet është një çfarë lloj depresioni, dhe gati ram depresion gjithë. Jo vetëm unë, por të gjithë ram depresion. Dhe shpresoj mos ndodhim asnjëherë, dhe shpresoj të kthejë situata në gjendje normale dhe të fillojmë jetrat tona, se e vërtet po na mungon çdo gjë, po na mungon puna, po na mungon shoqëria, po na mungon shumë gjëra të tjera. O, nuk e ke ide se sa un personalisht po them sa mungon teatri. Tashi po e dim vlerën çdo gjë, ja kupton. Ndonë se ishte paralajmëruar shkurtimi i pagave, aktorët thanë se i kanë marrë të plota dhe në kohë, që kur nisi të përhapet virusi korona, në vendin tonë qeveria ndërmori një sër masash me çka u anuluan të gjitha shfaqjet teatrore.